أحمد الله رب العالمين وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وبعد فلندريمة تكون الله عز وجل كرس صلوات الوسم الله عز وجل تذرغي رسولة عليه السلام تشكي كشيل اشكورت پر مسلمانت ثت الله عز وجل پر ميالتن ثت الله العظيم الله يوني مدرشم ثت فيه شفاء للناس Në ta është shërimi për njerëzit, në mjalt është shërimi për njerëzit. Qëllimi jam është sot me këshillu muslimant me përdorë sot mujnë, ma shumë që kanë mundësi me përdorë mjaltën. Për këshilla që kam qef mja u kujtu muslimanve, është se Rasuli alayhi salam sar ka hangër mjalt e ka përzi me ujë, hangërin e mjaltës e ka përzi me ujë. Ose është përzi komplet mjalta me uj, edhe jo me uj të nxehtë musliman, me uj të ftoft, me uj të vakt që thujmë na, uj normal, me uj të ftoft, edhe është përzi, ose e han mjaltën edhe pin uj masanena. Edhe në pse po të thamë këto kështo, për shkak se ngo këto mirë, për shkak se njerëzit edhe shkenca bashkë me ta, sot ta preferojnë edhe librat që folin për mjaltën, sot ta preferojnë, që ti me hangër mjaltën pa uj, ngo mirëta, pa uj. Feja, dini jonë, në mësën që mjalta mu përdor me uj. Dalim shumë i madhë, a disa është dalimi, ju kena thonë njerëzve përdor në mjaltën pa uj, a përdor dikosh mjaltësat, nuk e përdor ma kërkosh mjaltën. A përshë, në lëshimi vogël në fej, të kushton nuk kanë ma kërkosh mjaltë, rral në kusht që hanë mjaltë, pse? Se ne kanë mësu me hangër pa uj. Mjalta përdoret me uj, o musliman, përdor ne sa ma shumë edhe lutë në Allahun Azuzhel, që Allahu Subhanehu wa Ta'ala mjaltën me bërë shërim për neve. Thotë Allahu Azuzhel, fihi në ta, mjalt, fihi në ta, është shërimi për njerëzit. Ka ardhë njani pe sahave, ka thonë një Rasulullah, kam dhimë barkut, i ka thonë Rasulli Aleyhi Salam, ha, mjaltë, edhe ka hangër, edhe është ardha pet. Edhe ka thonë një Rasulullah, hala kam dhim barkit. I ka thonë Rasulli alayhi salam, ha mjalt. Kë ka ardha pet, të retën herë. Kë ka ardha pet, të retën herë, i ka thonë Rasulli alayhi salam, të është i me pokëthy në formë bukfale, ka thonë, po të ranë barkit. Do me thonë, në të kuptimin, nuk është problemi barkit, është dikun tjetër problemi. Për lyqi, i shkon shërim mjalta. Mjalta është shumë ilaç i mirë për muslimant, këshilloj muslimant që me përdor shumë, edhe njerë, këshila jam, edhe kjo është qëllimi kryesor i këthane shkathash, që muslimant me përdor mjaltën me uj, kështu e ka përdor Rasuli a.s. E nëse njerëzit ju thonë pa uj, provane, veç se mas dy muj e ki me pa vetën ma, e ke lanë normanë edhe se përdor ma kur mjaltën. Edhe kjo është mësim për këtë gjanat e fesë o musliman. Elshove, përdërimin, edhe mësimet e Rasulit a.s. kime lëshuket, mas kime mujt me majt. Nashta në shqeqim par doke që mjalta të banë ma herë pa uj, sësa me uj. Nashta, ama tëni kush mënët me qënru me hangër mjaltën pa uj edhe lanë këtë që shikën e lanëna, sësë se përdorë kërkosh. Elusëm Allahun Azuzhel që më nabohë pe atyne që përdorë mjaltën, sa më shpesh elusëm Allahun Azuzhel, me në bo për atyre që e falendrojmë Allahun Azuzhel që në e kalon këtë mundësi shërimin shumë mirë për musliman të kuli kauli hadhe fa astaghfirullahe li wa lakum fa astaghfiruhu inhu hu al-ghafur rahim.